Ngjarjet e ndodhura së fundmi kanë rritur alarmin e keqpërdorimit të rrjeteve sociale, ndërsa ndërgjegjësimi për të denoncuar fenomene të tilla duket se është rritur edhe në drejtorinë vendore të policisë së Elbasanit. Specialistët e hetimit dhe krimit kibernetik kanë shpallur në kërkim një 31 vjeçar nga qyteti Librazhit, I cili dyshohet se ka shantazhuar një 26 vjeçare. 31 vjeçari dyshohet se ka keqpërdorur të dhënat e një 26 vjeçareje. Duke krijuar profile e falso në rrjetet sociale, si edhe ka përndjekur këtë shtetëse. Materialet proceduriale I kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm në Elbasan për veprime të mëtejshme. Specialistët bëjnë medije se hapi I parë ku nges hetimi është mungesa e një linje të drejtpërdrejtë mes autoriteteve shqiptare dhe rrjeteve të ndryshme sociale. Në këto kushte, të dhënat nga përdoruesit e këtyre rrjeteve nxirren pasi zyrave të TikTokut apo të Facebookut U dërgohet një vendim gjykate. Një tjetër ngërç është edhe hapja e rrjeteve me numra të paregjistruar apo të bler në tregun e zi, çka e bën të pamundur identifikimin e posesuesit real. Nga ana tjetër, autoritetet shqiptare kanë një mangësi në burimet njerëzore dhe në mjetet për luftimin e këtij lloji të ri krimi.